Brenda vitit 2030, Shqipëria mund të ketë përfunduar hidrocentralin më të madh në rajon dhe ndër më të mëdhenjt në Europën juglindore. Ky është projekti i kompanisë norvegjeze Statkraft që aktualisht operon hidrocentralet e Banjës dhe ato të Moglizës në Lumin dhe Voll. Kompania sipas shtesës së kontratës koncesionare që është dorëzuar në qeveri, synon të ndërtojë një dikë të dytë në Moglic me fuqi të instaluar 800 deri në 1600 megawatt, ose më shumë se gjithë fuqia instaluar në 3 digat e kaskadës së Drinit. Hidrocentrali i ri do të quhet RP Moglica Shtes dhe pritet që të nisë nga ndërtimi në vitin 2026. Vepra parashikohet që të përfundojë në vitin 2030. Deri në vitin 2026, kompania synon që të hartojë studimin e fizibilitetit dhe detajet e tjera teknike. Kompania ka kryer disa studime paraprake dhe ka vlerësuar si alternativë tjetër për optimizmin e mëtejshëm të përdorimit të potencialit hidrologjik të Lumit dhe Voll dhe hecave të ndërtuara tashmë në të, nëpërmjet ndërtimit të një ujë mbledhësi me stacion pompimi në pjesën e sipërme të lumit. Pas këtyre studimeve, qeveria dhe Statkraft kanë biseduar dhe dakordsuar për shtesën e 4 të kontratës së koncesionit, e cila është e nevojshme për vijimin nga ana shoqërive të studimeve të mëtejshme në terren dhe për vlerësimin e fizibilitetit të propozimit.